Tona për numërimin e popullsisë 2010 ose si quhet ndryshe në Shtetet e Bashkuara Censusi 2010 është në pikun e tij. Për pjesën më të madhe të kohës, Censusi përqendrohet në edukimin e popullsisë mbi rëndësinë e këtij procesi. Siç e shikoni këtu jemi në Lehman College, që është një nga kolegjet e sistemit të City University of New York, të Universitetit të Qytetit të New Yorkut dhe po mundohemi të edukojmë komunitetin mbi rëndësinë e këtij procesi. Sot jemi të ftuar këtu nga Unioni i Studentëve Shqiptar të Lehman College dhe një punë të tillë po e bëjmë në organizata të tjera komunitare që lidhen me komunitetin shqiptar për të edukuar shqiptarët mbi rëndësinë e këtij procesi dhe numërimin e shqiptarëve si shqiptar në fund të këtij procesi, në fund të censusit. Çka do të thotë kjo për komunitetin shqiptar? Me fjalë të tjera, numërimi i shqiptarëve në komunitetin shqiptar në census do të thotë forcimi i komunitetit tonë në të ardhmen. Për aq kohë sa komuniteti shqiptar nuk është i njohur në mënyrë shkencore nëpërmjet censusit nga qeveria federale, komuniteti jon mbetet i dobët. Kur ne të njihemi si komuniteti i madh dhe mënyra më e mirë për ta bërë një gjë të tillë është censusi, atëherë ne do kemi mundësi të fuqizohemi si komunitet dhe kjo do të rriste shanset tona për të fuqizuar si shumë komunitete të tjera që kanë bërë të njëjtën gjë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si do të mund bëhe kjo? Si mënyrë praktike? Si ju shpjegoni bashkëqytetarëve tonë? Procesi është i tillë. Zyra e censusit i dërgon çdo familje në gjithë Amerikën një pyetësor, një formular. Dhe pret që personat që marrin formularin të përgjigjen këtij pyetësori dhe ta dërgojnë përsëri me postë deri në datën 1 prill 2010. Dhe personat që nuk i përgjigjen këtij pyetësori, pastaj adresohen nëpërmjet mënyrave të tjera duke trokitur në përdyre etj. Dhe me këtë rast unë duhet i bëjthirje shqiptarëve të Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ta bëjnë një gjë të tillë pa e komplikuar procesin, pa pritur derisa dikush trokasin derën e tyre, po ta bëjnë këtë, të plotësojnë formularin dhe ta dërgojnë me një herë me postë dhe kjo i jep fund procesit. Për më tepër, ajo që është më tepër e rëndësishme, është fakti që kur ta plotësojnë këtë formular të identifikohen si shqiptarë. Dhe unë këtu kam një letër që e tregon se si bëhet një proces i tillë. Në pyetjen 9 të formularit, kryetari i familjes duhet të bëjë një shenjë në kutinë që thot some other race, një racë tjetër, dhe të shkruaj me fjalë Albanian, të shkruaj me germa shtypi Albanian. Kjo do të jepte mundësi personit, kryefamiliarit dhe në pyetjen 6 personave të tjerë që të identifikoheshin si shqiptar. Tani, një problem që lind këtu është fakti që shumë njerëz në komunitetin shqiptar nuk pajtohen me faktin që ne jemi një racë tjetër përveç se të bardhë. Dhe unë ja kam bërë qartë dhe po gjej rastin ta shpjegoj përsëri që ne nuk mund të përzihemi dot me të bardhë të tjerë sepse nuk numërohemi kurrë si shqiptar dhe kjo është një zgjidhje e sforcuar ndoshta, po është vetmja mënyrë për shqiptarët për të identifikuar si shqiptar në census dhe për të numëruar që në fund të këtij censusi të marrin vesh sa është komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në përmbyllje, ky është censusi 23 në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Megjithatë është censusi i parë për komunitetin shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të edukohet në lidhje me këtë proces dhe hera e parë dhe është një moment historik për komunitetin shqiptar që të numërohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një komunitet i fuqishëm dhe prandaj gjej rastin këtu që të apeloj të gjithë vëllezërve shqiptar pavarësisht se ku jetojnë, të përdorin influencën e tyre, të shpërndajnë këtë mesazh të rëndësishëm që censusi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po numëron shqiptarët dhe ta përhapin këtë mesazh tek farefisit e tyre, tek njerëzit e afërm, që kur të bëhet ky proces, kur ky proces përfundoi, ne të fuqizohemi si komunitet dhe të njihemi si një komunitet i fuqishëm. Faleminderit edhe një herë, ju lutem bashkëpunoni me ne dhe na krijoni mundësinë që në fund të këtij procesi komuniteti shqiptar të shënojë një moment historik dhe të numërohet si një komunitet i fuqishëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit.